Mos luaj me ndjenjat. Një ditë dhjetori në Tiranë, po ecja rrugës për në punë. Një vajzë e bukur si një zanë, ma bën me sy, eja tek unë. Me flokë të shkurtër, ekstravagante, Me syrin pishë e mendjen bosh, nga pas i rrinin dy jaranë, kërkon me lajka të më joshë. Unë s'jam i bukur thashë me vete, por moshë kam për dashuri. Çfarë kërkon ti moj lanete, bashkë me jaranët që ke ti? Vazhdova rrugën i menduar, veten vendosa në faj. Ç'më di ti moj e uruar, se kandili im s'ka vaj? Vërtet, kam ardhur nga provinca, por jeta më ka bërë profet. Të lutem vajzë, mos luaj me ndjenjat, se ke të bësh me një poet.